Pavarësisht vullnetit të shprehur nga forcat politike nëpërmjet rezolutës së 24 dhjetorit 2014 dhe angazhimit përpara qytetarëve dhe partnerëve ndërkombëtar për bashkëpunim de facto, ky vullnet politik komunikime mes forcave politike dhe si rjedhoi konsensusi i nevojshëm për ndërmarrjen e ndryshimeve të duhura dhe të rëndësishme ligjore, ka munguar dhe vazhdon të mungojë. Plotësimi i antarëve të KQZ-s më 30 janar 2015 ishte një hap shumë i vonuar, por njëkohësisht dhe mjaft pozitiv. Kuadri ligjor nuk u prek për të përmirësuar me propozimet e dalë nga proceset e kaluara zgjedhore dhe sidomos me propozimet e bëra nga SBJ-DIR dhe nga vëzhguesit vendas. Madje ai ngeli pa plot pas mos adresimit të ndryshimeve të domosdoshme që vinë si pasojë e ligjit të ri administrativo-territorial. Konflikti politik mes partive politike reflektohet thellësisht në kuvend, duke sjell mungesë të frymës së konsensusit, bashkëpunimit dhe deri bllokim të punimeve, të tillë çka nuk është ajo që duhet të reflektojë institucioni i të zgjedhurve të popullit. Kandidimi i kandidatit të pavarur në këto zgjedhje është në pozita të diskriminuara përkundrejt kandidatëve që mbështeten nga forcat politike për sa i përket numrit të nënshkrimeve mbështetëse që duhen, pasi dispozitat i referohen njësive aktuale që janë disa herë më të vogla se bashkitë e reja për të cilat ato do të kandidojnë. Kandidimi për bashkinë e Tiranës përbën një sfidë absurde, pasi numri i nënshkrimeve që duhen mbledhur është më i madh se numri i nënshkrimeve që i duhet një partie për të pasur kandidat në 12 qarqet e vendit në zgjedhjet parlamentare.